mesajet të pashkës ndërvite nga kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, fort lumturia e tij im Zot Anastasi. Larg frika nga zemra, viti 1994. Dhe asnjëriu si than gjë, sepse kishin frikë. Marku 16:8. Ndoshta na çudit kjo frazë me të cilën përfundon pjesa e Ungjillit që lexohet natën e Pashkës. Mes kulmit të fitores së ngjalljes është e pranishme edhe frika, së bashku me heshtjen. Ishte aq tragjik për jetimi nga të gjitha ato që ndodhen në Golgotha, por edhe aq e fuqishme tronditja nga mesazhi i Ëngjëllit përpara varrit bosh, saqë edhe nxënësit më të devotshme të Krishtit i zun të dridhura dhe ngelën të habitura. Druajtjen, frikën dhe heshtjen që imponon realiteti ashpër dhe urrejtja e egër e armiqve të Krishtit, i kanë njohur në veçanti edhe të krishterët ortodoks të Shqipërisë. Për më tepër që hija e rënd e së kaluarës nuk është e largët. Ndoshta, disa vëzhgues të guximshëm në sigurinë e tyre të rehatshme, habiten dhe gjykojnë pa menduar. Frikën dhe heshtjen mund nga njëherë ta jetojnë edhe ata që e duan Krishtin në mënyrë të padiskutueshme dhe guxojnë ta pasojnë atë deri në Golgotha dhe ta kërkojnë që pa gdhir në agimet e thella të një epoke të re. Por këto ndjenja të rënda përcaktojnë vetëm një fazë. Pason lajmi i ngjalljes që përmblidhet në shërbesën e Pashkës. Krishti u ngjall. Dhe ky lajm i përsëritur në buqeta të një pasnjëshme, dritë plota gëzimi, thyen heshtjen, shpërndan frikën dhe përcakton të ardhmen. Pra, sa e natyrshme dhe e ligjshme është nga ndonjëherë të shfaqet frika në jetën tonë, vëllezrit e mi, aq më tepër e pajustifikueshme është të qëndroj në zemrat e atyre që besojnë se Krishti u ngjall. Nga se të kemi frikë? Nga planet dhe grackat e atyre që përbuzin Krishtin? Fuqia e atij që u ngjall i shpërndan kërcënimet, siç shpërndan era tymin dhe flaka shkrinqiriun. Do të humbasin si tymin e erë, do të shkrin si dylli përpara zjarrit. Sado që kundërshtarët e Krishtit duken të fuqishëm dhe të paskrupullt, Zoti i ngjallur ka fjalën e fundit. Nëpërmjet kryqit dhe ngjalljes së tij, fuqit demoniake që janë shkaku i urrejtjes, i luftës, që janë arsyeja e së keqes, u mundën plotësisht, edhe pse në disa drejtime këto fuqi rezistojnë dhe kanë arritje të përkohshme. Zoti i ngjallur është Omega, fundi i historisë, rrjedhimisht edhe i historisë sonë. Apo mos vallë do të na trembin varfëria e zgjatur, padrejtësia shumë formshe dhe pasiguria? Premtimi se Krishti i ngjallur, ai që përmban gjithësinë dhe gjykatësi i drejtë është me ne, na mbështet. Por as fajet tona të vjetra, mëkatet e mohimet nuk mund të brengosin zemrën. E sigurisht, përderisa të jemi penduar dhe të kërkojmë mëshirën e atij që u ngjall. Asnjë të mos qaj për faje, se ndjesa lindi nga varri. A mos vall frika e dhembjes, e sëmundjes, e prishjes, apo madje edhe hija e vdekjes, kam të drejtën të rëndojnë në shpirtra tan? Asnjë të mos ket frik nga vdekja, se na çliroi vdekja e shpëtimtarit. Zoti, që dërmoi vdekjen me ngjalljen e tij, zhduk prishjen, që u rënjos me mëkatin në natyrën njerëzore dhe me pësimin shpëtimtar na stolisi me jetën që nuk vdes. Vështrimin plot shpresë dhe parashijimin e fitores përfundimtare mbi çdo gjë që shtrëngon qenien njerëzore, kremtojmë ditën e Pashkës.
Përshëndetja e Krishtit të ngjallur drejtuar nxënësve të tij të trembur, që ishin mbyllur në një vend të sigurt nga frika e judejve, që paqe mbi ju. Në kushte të vështira, atëherë kur jemi pa rrugdalje dhe ndihemi të dobët para të fuqishmëve të çdo kohe, Zoti i ngjallur vjen përsëri nga dyert të mbyllura për të ridhën mesazhin, përshëndetjen, premtimin, paqe mbi ju. Mesazhi është i qartë. Mu dha çdo pushtet në qiell e mbi dhe. Për të theksuar në mënyrë të pakundështueshme se ishte Krishti i kryqëzuar dhe për të shpjeguar pa fjalë se si arriti fitoren, u tregoi atyre duart dhe brinjen e tij. Paqja, të cilën Krishti u dhuroi nxënësve të tij dhe gjithë botës, u sigurua me flijimin e tij, me plagët e tij, me kryqin e tij. Ai mbetet simboli për mbledhja, rënja mistike e paqes që solli në jetën tonë. Por, përshëndetja ati që unë gjallë, përcakton gjithashtu detyrimin tonë dhe mënyrën e plotësimit të ti. Paqe mbi ju, u përsëriti Krishti nxënësve të ti të friksuar, siç më dërgoi ati, edhe unë ju dërgoj ju. Nxënësit nuk shkojnë me aftësinë e tyre. Krishti i ngjallur i dërgon të vazhdojnë veprën e shpëtimit dhe të paqes, që ai e filloi dhe e plotësoi, i dërguar nga ati i ti. Ashtu edhe të gjithë ne nxënësit e Krishtit, gjatë shekujve, kemi një mision, të punojmë për një paqe katholike, paqe me Perëndin, me veten ton, me çdo person, me krijesën, me botën barë. Fjala ashtu përcakton gjithashtu mënyrën, karakterin e nxënësve të Krishtit në përmbushjen e detyrimit dhe të luftës sonë për paqen. Siç më dërgoi Ati, jo me fuqinë e Cezarit, me pushtetin politik a ekonomik, por me fuqinë e dashurisë së pa interes, të përulësisë së sinqertë, të maturisë, të vetmohimit dhe të vetsakrifikimit heroik, të fuqisë mistike të pafuqisë sonë më Krishtin. Burimin e kësaj fuqie e zbulon vazhdimi. Edhe si tha këtë, fryu dhe u thot atyre, merë një frym të shenjtë. Do të jeni lajmëtarët, faktorët e paqes, jo nga vetja juaj, por nga veprimi vazhdueshëm i shpirtit të shenjtë brenda jush. Kjo fryrje, fryma, që u naza e Pentikostis. Gjithmonë ekziston një shprehje e trinishme e paqes, të cilën Zoti i ngjallur shpall tek nxënësit e tij. Paqja që vjen nga Kreu i paafrueshëm hyjnor, Ati, nëpërmjet veprës shpëtimtare të Birit brenda në histori dhe vazhdohet pa ndërprerje brenda në kohë nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë. Shpirti i Shenjtë, me energjitë e tij të panjohura dhe të pakonceptueshme për ne, aftëson njerëzit në të gjitha gjatësit dhe gjerësit e botës dhe historisë, të jenë njerëz të paqes, duke hapur rrugë, atëherë kur të gjitha janë të mbyllura. Mes dritës së ngjalljes pra, le t'i urojmë njëri tjetrit Krishti u ngjall, larg frika dhe shqetësimi nga mendja dhe nga zemra. Paqja e Pashkës le të sundoj në shpirtra tanë, dhe le të punojmë që të mbizotrojë në mjedisin ton të ngushtë, në vendin ton dhe në rajonin më të gjerë ku jetojmë. Ndoqët, larg, frika nga zemra. Mesazh i vitit 1994 me rastin e Pashkës. Nga kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, forlumturia e tij, Imzot Anastasi.